Leciona të përshëndes. Fillimisht, nëse mund të bëjmë një rezume se si Partia Socialiste arriti në këto zgjedhje vendore, ku le të themi në mënyrë informale është hapur fushata prej tyre dy ditë më parë. Sot zyrtarisht duhet niste fushata, pavarësisht kësaj, siç bëjnë zakonisht dhe kjo nuk habit më, të gjitha palët kanë bërë fushat paraprakisht me javë apo muaj më herët. Kjo gjë ka ndodhur edhe në Partinë Socialiste, por jo vetë drejt për drejt nga kryeministri Rama, por nga përgjigjës politikë të kësaj partie, është bërë, siç e kemi parë, nga Berisha dhe nga Meta, është bërë dhe pjesërisht nga ata pak kandidatë të zyrtarizuar nga PD-ja Libeajt. Në këtë mënyrë, sot që duhet të ndizëshin motorët elektoral, duke që gjitha partijet i kanë fikura, Partia Socialiste dhe kryeministri Rama nuk kanë sot asnjë aktivitet elektoral, Sali Berisha kanë nesër hapjen e fushatës, ndërkohë që nuk raportohet të ketë në një miting hapës nga ana Libeajt, duke bërë kështu gjithmonë më atipike këtë fushat me Partinë Socialiste që gjithsesi ka vendosur që edhe pse bëri një hapje zyrtare të parakoshme të fushatës, hapja të mos i ngjante asnjë fushat e tjetër, dhe o të ishte si që pa me vetëm pak antar pjesëmarrës në atë nëse quajmë grumbullim, se miting nuk mund të quajmë, që ishte kryetari i partisë, ishin grupi parlamentar dhe vetëm 61 kandidatët zyrtarë të kësaj partie që nuk preferuan të bëjnë atë që kanë bërë zakonisht, fjalimet gjata, sfond muzikor, fest, flamunj, por vetëm bollën PEM, një ritual që ka vazhduar edhe në Durrës dhe në Lezhë, por që sot nuk ka patur një qytet tjetër që do të ndalojnë socialistët, ndërkohë që vazhdojnë kandidatët vetë të kenë takime elektorale edhe sot edhe gjatë fundjavës, ndërkohë që kryeministri po ashtu ka një fundjavë intensive edhe elektorale, duke patur kujdes që të mos përfshi kohën e administratës, pra orarin zyrtar të punës administratës me takimet e tij elektorale, duke përpjekur të ndaj dhe të heqë edhe ato akuzat e përvitshme se administrata del me detyrim në mitingjet elektorale të qeverisë. Me gjitha të ditën e djeshme, ne përcollëm edhe gjatë edicioneve tona informative, live shortin që u hodh në KQZ, ku le të themi u ndan edhe numrat për subjektet politike, dyshi i përket Partisë Socialiste, ndërsa njëshi koalicionit Bashk Fitojmë. Cilat ishin surprizat dhe çfarë ka mundur të arrish le të themi, mësosh në bazë edhe të burimeve të tua nga partit politike, si është pritur numrat në këtë farë diskutimi? Do kështë dashur Sali Berisha të binte numrin 2 për faktin se dyshi shkon për shtat me simbolin e dy gishtave të fitores që Partit Demokratike e ka patur simbol të sajnë që nga koha kur u shkrijuar. Me gjitha të është më entuziast Edi Rama që i ka rënë atij numri 2, sepse këtë numër e ka patur vetë edhe në vitin 2019, dhe pavarësisht se simboli i dy gishtave lartë ka qenë simboli i demokratëve, Edi Rama e mori atë simbol dhe e përdori gjerësisht në fushat, dhe një fushat e ngjashme në pret në fakt me Edi Ramën që do të përdor simbolin historik të demokratëve për të kërkuar vota për numrin 2 që është numri i Partisë Socialiste. Gjithsesi, Sali Berisha është i kënaqur që është numri 1, sepse është, ose koalicioni bashkëfitojmë, është numri 1, sepse është më e thjesht të thuash votuesve që të vendosin një kryq apo një plus te kutia e parë tek në votimit. Në këtë aspekt, ka qenë një fat i mirë, po jo i pamerituar i tre partive që kanë zgjedhur të konkurrojnë në mbarë vendin, pasi shorti nuk ka qenë i lirë për këndo. Pra nuk është se janë hedhur 40 gogla në një kuti dhe i ra njëshit e dyshit Ramës edhe Berishës. Në fakt, Rama, Berisha dhe Agron Duka u grupuan veç, se të janë të vetmet parti që kanë ngaruar në mbarë vendin pa lënë zbuluar asë një zonë. Kështu që treshja e parë unda me styre me një short të veçanë. Kjo është arsyeja pse Ali Beaj dhe PD-ja zyrtare është numri 9, sepse duke lënë zbuluar një pjesë të këshillave bashkiak dhe pjesën dërmuese të garës për kryetar bashkie, ata u shortuan veç me numrin më të madh partive të tjera që marrin pjesë pjesërisht në zgjedhje dhe PD-ja zyrtare është në numrin 9. Gjithsesi, unë do ju ilustroj për qarkun për bashkinë Tiranë, që është bashkia më e madhe në vend, po njëkohësisht ka dhe numrin më të madh të kandidatëve për kryetar bashkie. Fletët e votimit janë miratuar ose janë hartuar tashmë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dy modelet, pasi në 14 maj do votojmë dy fletë votimi.
një është fleta e votimit për kryetar bashkie dhe një është fleta e votimit për këshillin bashkiak. Te fleta e votimit për kryetar bashkie, siç kemi raportuar nga Shorti, janë emrat e kandidatëve së bashku me fletën bashkë me emrin e partisë që ata përfaqësojnë dhe po ashtu me inicialet e partisë së tyre. Në Tiranë i pari në listë është Arlin Çori nga Lëvizja Bashk. Ai mban numrin 1, ndërkohë që numrin 2 e mban Marko Dajti nga Fronti i Majt. Kujtojmë që ai u kandidua, po themi është një rrjedhloje Partisë Komuniste ose një le ta themi një formacioni komunistëve që ende janë aktiv në Shqipëri. Ai u fut në gar fal firmës mbështetëse që i dha Flamur Noka, deputeti i Partisë Demokratike dhe Isali Berishës. Është ky një truk elektoral në mënyrë që ai të hyjë në gar në mënyrë thjeshtuar dhe të mund të përçaj votat e majta. Kjo ka qenë strategjia e demokratëve kur e kandiduan. E treta që është në listën për Tiranë është Laila Përnaska. Ajo ka patur një të shkuar me Partinë Demokratike, por tashmë garon në siglin e PD-us. Dhe Erjon Veliaj, që është kandidati i Partisë Socialiste për një mandat të tretë dhe nëse fiton i fundit, sepse ligji nuk e lejon më të ketë më shumë se 3 mandate radhazi, është Erjon Veliaj dhe ndiqet më njëherë në vendin e 5 nga Berin Kliçi i koalicionit Bashk Fitojmë. Dhe në fund listës është Roland Bejko i 6-ti, mba numrin 6 kandidati zyrtar i Partisë Demokratike. Fleta për kryetar mba ngjyrën e verdhë, ka këtë përmas që unë po ju tregoj dhe duhet palosur dhe hedhur në një kuti të veçantë, pra nuk duhet ngatëruar me kutin ku hidhet votat për Këshillin Bashkiak. Në fakt ne kemi transmetuar edhe në bashkërisht, në këto momente jemi duke ndjekur atë që ti raportove Siona, shohim pra fletën e votimit, po delin për Tiranën, i miratuar besoj nga KQZ përsa i përket të 6 kandidatëve dhe formën se si ajo do të përcillet në zgjedhjet vendore të 14 majit ku do të duhet pastaj qytetarët të vendosin se për kë votojnë. Nga ana tjetër Siona, fleta e votimit për Këshilla Bashkiak, cilat janë detajet që mund të ndajmë me publikun duke pasur parasysh që sikurse edhe ti ke raportuar gjatë ditës së djeshme dhe jo vetëm, koalicioni nuk ka një le të themi nuk mban emrin e kryetar Ilir Meta në këtë fletë votimi, por nga ana tjetër, kryetari komanduar i Partisë Demokratike, Enkeled Alibeaj, për herë të parë mbas edhe të fundit, nuk i dihet, është në këtë fletë votimi për Këshilla Bashkiak si subjekt politik nga Partia Demokratike Zyrtare, apo jo? Fleta për Këshillin Bashkiak Tiranës është kjo që u po ju tregoj, ka një ngjyrë grih të lehtë, në mënyrë që të mos ngatërrohet me fletën për garën për kryetar bashkie dhe gjithmonë për të mos ngatëruar kutin ku e hedhin fletën. Ajo ka emrat e partive së bashku me numrat respektiv, siç e tham, numri 1 është Koalicioni Bashk Fitojmë, 2 Partia Socialiste, numri 3 është Partia Agrare Ambientaliste, numri 4 Partia Republikane, vijojnë partitë të tjera dhe numri 9 është Partia Demokratike Zyrtare. Siç mund ta shikojmë, krahas numrave në fund fletës janë edhe emrat e kryetarëve të partive, por Koalicioni Bashk Fitojmë, që është i pari në listë, e ka bosh hapësirën e vet, nuk ka emër kryetari koalicioni. Edhe pse kjo parti u iniciua nga LSI-a ose Partia Lirisë e Ilir Metës, emri Ilir Metës nuk është vendosur. Njëkohësisht nuk është vendosur as emri Sali Berishës, pasi një gjë e tillë është problem KQZ, e cila nuk e ka njohur Berishën si një subjekt zgjedhor. Njëkohësisht mungon emri edhe tek një koalicion tjetër që është krijuar dhe që është me parti jo parlamentare, por ajo që bie në sy, sepse nuk ka surpriza, kuptohet që Edi Rama është kryetari i Partisë Socialiste, Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste, bie në sy te numri 9 që Partia Demokratike për herë të parë do të ketë si kryetar Enkeled Alibeaj, edhe pse në KQZ u bë një sherr i madh nëse duaj emri Bashës apo emri Alibeaj, sepse Basha zyrtarisht në gjykatën e Tiranës kryetare ende, Alibeaj është një kryetari i komanduar, por KQZ-ja vendosi pas disa shkallës ankimimesh të lejojë ose të njohë si kryetarin e komanduar Enkeled Alibeaj. Është hera e tij e parë që figuron në një fletë votimi. Ngelet e paqartë ardhmja e PD-s pas 15 majit apo 16 kur kemi rezultat më të qartë, nëse do të vazhdojë Alibeaj të mbajë barrën që i është lënë si kryetar PD-ja, një barrë të cilën nuk e nisi me këmbë mbarë, për sa kohë nuk pati aftësinë e bashkimit PD-s, po as aftësinë apo marrjen e përgjegjësisë për të garuar në mbar vendin, çka nën kupton që numrat fitues që mund dalin nga kjo listë propozuar nga Alibeaj duhet të jenë modest, pasi aktualisht i kanë ngelur në garë vetëm 14 emra
për kryetar bashkie dhe ka lista për këshilli bashkiak vetëm në 57 bashki duke lënë të paktën 4 bashki të pa mbuluara pa gar, duke lënë territor të lirë Berishës edhe po ashtu edhe koalicionit të tij dhe garuesve të tjerë Partisë Socialiste, cila në këtë rast mund të shfrytëzojë përçarjen e opozitës për të maksimalizuar interesin e vet elektoral. E syna edhe diçka të fundit, sot jemi zyrtarisht në fushat elektorale, por nga ana tjetër, cilat janë afatet e vendosura nga KQZ për mbarvajtjen e procesit, kam këtu parasysh për ndarjen e materialeve zgjedhore në përqendrat e votimit ose të tjera detaje që e lidhin, do e mos me 14 maj të gjithë të proces. KQZ-ja në fakt është duke punuar për të formuar materialet zgjedhore, dje që udhëhoth shorti tashmë u hap rruga për miratimin e modeleve të fletës votimit, pasi fleta e votimit është ndryshme në çdo bashki, edhe për kryetar edhe për këshill, pasi siç e tham, jo çdo parti ka marrë pjesë në garën për këshillin bashkiak dhe nuk mund të jetë në çdo flet. Pasi të miratohet 61 flet për kryetar bashkie dhe 61 flet për këshillat bashkiak respektiv, do të dërgohem për të printuar në Sloveni, pasi atje është kompania që ka element sigurie që prodhon një flet votimi të pa korruptushme, pra të pa fotokopjushme, dhe kur ato të kthehen nga Slovenia, do të mund të shpërndahen pranë KZZ-ve, por ky proces ndodh një apo dy ditë përpara zgjedhjeve. Pra, për sa kohë fleta e votimit ende nuk është prodhuar, nuk është printuar, ka ende vend që emrat që janë dorëhequr apo mund të rrihen nga gara ose mund për arsye të tjera mund t'i kap dekriminalizimi, mund të fshihen nga fleta e votimit për sa kohë nuk është prodhuar fleta. Ku fletat prodhohet, nuk ka më vend për zvendësime, por tha shpërndarja fletat e votimit është një moment që ndodh një apo dy ditë para ditës zgjedhjeve, kështu që nuk jemi ende në fazën që të shkojmë aty. Ajo që punon Komisioni Qendrorizier në mënyrë specifike, janë tre bashki, bashkia e Elbasanit, e Kamzës dhe e Vorës, dhe dy të parat pra Elbasani dhe Kamza, për herë të parë do të votojnë në mënyrë elektronike. Edhe numërimi i votave do të jetë elektronik. Dihet që identifikimi i votuesve tashmë është elektronik në mbar vendin, kështu është bërë në vitin 2021, ka rezultuar me sukses, edhe pse këtu ka pak probleme, sepse largimi i të rinjve ka bërë që KQZ të hasë një problem këto zgjedhje, e kishte edhe herën e parë, në fakt, po tani ka më të theksuar. Nuk po gjen punonjës të rinj që kanë aftësi teknologjike modeste që të mund të paguar nga KQZ-ja që ditën e zgjedhjeve të përdorin pajisjen e identifikimit biometrik. Paprohas vështirësi komisioni për të gjetur njerëz që të paguhen që një ditë të punojnë për llogaritë komisionit dhe të përdorin pajisjen, pasi komisionerët e partive e kanë të ndaluar të përdorin pajisjen që identifikon zgjedhësit në mënyrë që të mos ketë interpretime që abuzohet me të. Megjithatë kjo fazë është për të parë nëse mund të kalojë apo jo 100% në barë vendit. Dhe KQZ-ja po punon në mënyrë paralele për votimin dhe identifikimin biometrik, edhe votimin dhe numërimin elektronik në këtë bashki që unë thash. Kjo të thotë që nëse rreth orës 8 të mbrëmjes në këto tre bashki, në Kamës, në Vorën, Elbasan, do të dimë menjëherë sa po të mbyllet votimi, me një shtypje butoni nga ana e qendrës votimit, do të dimë se kush është kryetari i ri i bashkisë Elbasan, Vorë dhe Kamës dhe si është përbërja këshillit bashkiak pa pritur orë të gjata. Është një proces që kushton, sepse pajisjet janë të shtrenjta. Megjithatë, ja ka vlejtur për sa kohë ne kemi parë që kurset shumë kohë, po edhe zbutet klima politike pa shërbime të nevojshme apo të panevojshme që janë dhënë her pas here nga komisionerët dhe numëruesit. Falenderoj shumë Sjona Konomi për këtë panoramë të gjerë që i bëre të gjithë situatës në këtë fillim të fushatës elektorale zyrtare.